Mirë do të shohim ndeshjet e grupit ku është dhe Shqipëria, por edhe të gjitha ndeshjet që janë zhvilluar gjatë ditës së djeshme për kualifikueset e botërorit. Me mua është bashkuar gazetarin Jurgen Zela. Jurgen, faleminderit, mirë se erdhe. Përshëndetje Smeralda, është kënaqësi gjithmonë. Mirë, një fitore e rëndësishme e Shqipërisë, e cila vjen dhe pas një humbje të thellë 4-1 ndaj Polonisë. Çfarë ndryshoi tek Shqipëria dje? Një fitore që i duhej shumë kuqezinve për shkak të situatës që ishte krijuar, ajo humbje në Varshavë krijoi shumë polemika, ngriti shumë le të themi pikpyetje edhe për trajnerin Eduardo Rea, i cili është vënë shpeshherë në qendër të kritikave sa i takon performancës që ka pasur skuadra, por nëse do të shohim lojën, ne kemi diskutuar dhe më parë, skuadra prodhoi dhe në takimin me Polonin, pavarësisht se rezultati nuk ishte në favor të skuadrës kugjezin. Anën tjetër ishte mjaft e kujdesshme skuadra që kishte hedhur në fushë trajneri Rea në përballjen me Hungarinë, ku kërkonte me çdo kusht fitoren sepse ishte domosdoshme si për të marrë pikët e për të rënditur në vendin e tretë në një farë mënyrë për të vijuar atë ëndrrën që e cilësoi portieri Etrit Berisha në konferencën për shtyp në prag të ndeshjes, por në anën tjetër kishim të bënim me një rival direkt për vendin e tretë, e pse jo, për ta dhënë shpresë për të arritur diçka më shumë e për të pretenduar vendin e dytë, për shkak se në anën tjetër vendi i parë duket mjaft i vështirë për të arritur, duke pasur në konsiderat që kemi Anglinë, skuadrën e cila shkoi deri në finalin e kampionatit evropian. Entila Rrethana duket sikur është dominuese absolute, ka treguar edhe ndaj Shqipërisë, por dhe në ndeshjen që zhvilloi me Andorrën duke fituar me rezultatin 4-0. Eduardo Rea kritikohet shpesh që nuk ndryshon. Pavarësisht të rezultatit, ai vazhdon të luajë me të njëjtën skem. Çfarë ndryshoi dje? Ka pasur kritika në fakt edhe për Brojën që nuk e ka futur ai sa duhet në formacion. Është kritikuar shumë trajneri Rea për aktivizimin e disa lojtarëve apo për mos aktivizimin e një pjese. Tjetër ishte detyruar që të bënte disa ndryshime në formacion për shkak të mungesave që kishte sepse kishim të bënim me tre futbollistë të pezulluar për shkak të numrit kartonave, Selsej Dysa, Kedi Bare dhe Rei Mane. Kishte bërë ndryshime jo të kushtuara vetëm nga mungesat, por dhe zgjedhjet e tij personale, ashtu si aktivizimi i Bekim Balës në vjen e parë sulmit dhe kishte lënë Cikalleshin në stol apo aktivizimi i Myrto Uzunit. Që bëri një zgjedhje super gol me Polonin, duhet. Sigurisht një zgjedhje e për Uzunit Unin mund të justifikohet edhe nga fakti se ai e njeh mjaft mirë kampionatin hungarez sepse aktivizohet atje me skuadrën e Ferencvaros e duket sikur e kishte përshtatur pikërisht për të luftuar pikërisht vendin ku ai aktivizohet. Një zgjedhje apo le të themi disa zgjedhje që i dhan të drejtë trajnerit në fund i cili i gëzohet tre pikëve e sjell qetësinë. Ta përgatis akoma më mirë ndeshjen e ardhshme që do të kemi me San Marino në ditën e mërkurë. Po, shohim ndeshjet e tjera. Anglia duket se poruan pavarësisht kundërshtarit atë formën e mirë që kishte edhe në kampionatin evropian. Polonia sërish ka arritur një super rezultat edhe ndeshjen e djeshme. Referuar rezultateve të takimeve të zhvilluara ditën e djeshme, mund të shohim që edhe rënditja i shkon edhe për ligj ato rezultate. Kemi Anglinë që ka marrë maksimumin në këto kualifikuese deri më tani kur janë zhvilluar gjysma e ndeshjeve, 15 pikë të plota, dominues absolut në grupin tonë, ka treguar forcën përballë të gjithë kundërshtarëve, edhe ditën e djeshme ndaj Andorrës nuk e pati as pak të vështirë. Anën tjetër Polonia shënon 7 gola në ndeshjen e zhvilluar ndaj një skuadre modeste, e një farë mënyre e rrit potencialin e tyre për të zënë vendin e dytë, pavarësisht se është objektiv dhe i kuqezinjve, por duhet ta tregojnë në fushën e lojës në përballjen që do të zhvillohet në Shqipëri, se kush do të jetë skuadra që mund ta tentojë të jetë pas Anglisë në këtë rënditje, pavarësisht se matematika gjithmonë lejon që edhe vendi i parë të arritshëm. Hungarian anën tjetër me humbjen shes Shqipërinë që t'i kaloj për para, dhe më pas Andorra dhe San Marino, dy skuadra që vinë nga vazot më dopta, nuk kanë arritur që të bëjnë surprizën referuar edhe nga pikët që kanë marrë, sepse tre pikët i kanë darë me San Marino. Shohim pak grupin tjetër ku luan Kosova, ka arritur dje një barazim të rëndësishëm përballë një kundërshtari të fortë, siç është Greqia, dhe vjen dhe pas një fitore. E vërtet, përfaqësuesja Dardane ka arritur që të barazojë në limite ndaj skuadrës greke. Një rezultat që bën jo vetëm që të marrë një pikë, por të jetë në klasifikim mbi skuadrën e Greqisë. Në anën tjetër bëhet fjalë për një grup mjaft vështirë sepse kemi Spanjën dhe Suedinë që po ashtu ndodhen në të njëjtin grup me Kosovën në grupin B. Do të jetë një mision shumë i vështirë për Dardanët që të ndrojnë për një nga dy vendet e para. Tjetër me Spanjën. Sigurisht, vetëm pas pak ditësh do të tentojnë që të marrin një rezultat pozitiv, një rezultat historik ndaj një përfaqësuese mjaft të mirë, por në futboll asnjëherë nuk i dihet. I gëzohemi faktit që Dardanët arrinë që të marrin një rezultat pozitiv e jep optimizëm për takimin e radhës në futboll. Morali vlen shumë në disa raste. Po. Shohim pak Italinë, duket se dhe Italia nuk e prish atë rregullin e deritanishëm që kush fiton kampionatin botëror apo kampionatin evropian ka gjithmonë një rënje, ka dy ndeshje që nuk po sillet si kampion Evropë. Ndoshta entuziazmi ka ndikuar te përfaqësuesja Azzurre, e cila vërtet ka marrë një barazim ndaj Zvicrës, por në anën tjetër është një skuadër rekordmene, ka arritur që të ketë mbi 30 ndeshje
pa pësuar asnjë humbje duke kaluar dhe Brazilin. Tashmë janë ata në majtë Olimpit, në majtë botës, sa i takon numrit radhazit të ndeshjeve pa humbje dhe diçka e tillë sigurisht do të mbahet mend një barazim apo një fitore do të ngjista ata pikërisht në këtë rekord mjaft veçantë e shumë të vështirë për të arritur ndoshta nga çdo përfaqësuesi tjetër. Bëhet fjalë për skuadrën kampione të Europës e natyrisht që ata mbeten pretendent për të zënë vendin e parë në grupin e tyre, në grupin C aty ku ndodhet edhe Zvicra, Bullgaria, Irlanda e Veriut dhe Lituania. Sigurisht që duhet presim edhe zgjuarët e radhës për të mësuar nëse do ta diskutojnë deri në fund apo do ta mbyllin më herët çështjen e kualifikimit për kampionatin botror. Kampionët e botës dhe kampionët e Europës, Spanja dhe Italia nuk janë në formë, por sa i kënaqur jemi performancën e Gjermanisë, meqenëse Gjermania i gjermanëve. Duhet bënte atë që i takonte ndaj Armenisë, ishte pak sa e çuditshme apo krijonte le të themi kuriozitet se si ka mundësi që deri para ndeshjes së të diles kishim Armeninë në vendin e parë dhe Gjermaninë në vendin e dytë. Pikërisht në ndeshjen direkte, përfaqësuesja gjermane tregoi muskujt e vërtet, tregoi se kush që meritojnë atë vendin e parë, të paktën deri tani në rrugtim sepse duhet presim deri në fund për të mësuar, kanë pasur një humbje me Maqedoninë e Veriut në shtëpi e diçka e tillë i ka krijuar në një farë mënyrë edhe disa pikpyetje, por për të veçuar aventura e re e trajnerit Hansi Flick i cili do të kërkojë që të bëjë historinë. Përfundoi epoka Jogit pas kampionatit evropian, tashmë përfaqësuesja gjermane do të tentojë, do të provojë që të nisë një epokë të re të suksesshme. E ka nisur me këmbën e mbar, sidomos ndeshja ndaj Armenisë me një rezultat tenistik, mund të thuhet në këtë lloj mënyre ishte një rezultat shumë i thellë që nuk lë shumë vend për diskutim. Edhe një koment shkurtër për Maqedoninë e Veriut, një barazim ka arritur, vazhdon ajo të jetë në vendin e tretë. Maqedonia e Veriut bëri historinë duke qenë pjesëmarrës në kampionatin evropian për herë të parë në Euro 2020, që u zhvillua vetëm pak javë më herët. Natyrisht do të pretendojë që të bëjë mirë edhe në këto kualifikuese për kampionatin botëror. Nuk ka një grup aq të fortë sa Kosova, por në anën tjetër duhet pasur kujdes, nuk i dihet asnjëherë në futboll se çfarë mund ndodh, pavarësisht se aktualisht ndodhet në vendin e katërt me 8 pikë dhe sheh Armeninë e Rumaninë mbi të. Do të presim deri në fund të kualifikueseve për të mësuar nëse do të luajnë shanset e tyre për të pasur një pjesëmarrje sensacionale, mund të them, në kampionatin botëror që do luhet vitin e ardhshëm në dimër. Kur janë ndeshjet e tjera, Jürgen? Vetëm duke nisur nga dita e nesërme, do të kemi sërish një xhiro për 3 ditësh me ndeshjet e kualifikuese të kampionatit botëror. Do të luhen të gjitha ndeshjet deri në përfundim të këtij viti, për të lënë mundësinë që me fillimin e vitit ardhshëm nisin përgatitjet për evenimentet e tjera, sepse pandemia bëri që shumë gjëra të ndryshonin dhe kalendari të pësonte një shtyrje të vogël. Faleminderit, Jürgen. Ishte kënaqësi.